Profesor, kur e bardhi një fitore pas 13-0 në Shkodër, por dy setet e fundit ishin paka shumë me rivalitet. Por ne thoshje gazetari vjetër, sepse e kape, dy setet e fundit, do dhje në vush shumë vështërsi, unë isha pregatit, si do që ato ndoshta nuk shof klasifikimin, shof që ka një lojtarë vjetër me ekspres mos i tuci, ka një pasuse me perspektive, edhe e lojtarë u ishte e mirë, Zhivani mu duk që mu tjene dëndume, so lojtarë, po loja u boj bukur në disa momente, edhe mu të këshumë më seti dhe po hu më seti hu më neshit. Që që përqeju loja, përqeju dhe Shkodra. I, ekipi im është gjithë bio mi fjallë dhe dhe shqiptare, edhe janë grupi që rujta, falë zotim kënar dhe katë Shkodronë, si vjesë këmë pasi e katë lëjtare Shkodronë, edhe them që dëshkojmë dhe në kosh, dëshkojmë pa humje, seti. Kjo është rësia, me katë Shkodrane, Partizani, Informacion? Ja, kam thonë aty e gozish, adhe jenë me fatësimit. Ose ti e di që tre dite, ti më mirë se unë që të liga pas Shkodra. Flaga Petëzë ishte më e mira në fushë, Flaga Petëzë. Flavia ka lujt neshën tjetër, tre herë më të mirë se kjo. Edhe neshën me Tiranën dhe tjera, ka lujt mirë. Sot si duket, ishte nostalgji për palat në sportit dhe... Po mirë, Flavia o titullare, është që edhe mirë shumë. Profesor, Partizani bashkërëson me Skënderbeun, dhëtë jetë kjo duel, kjo rivalitet? Po, ku më merë të veshë, sepse gjithë litarë për mojë litarë dhuja, Koça ka 4, Tirana prapo po me 2, një për Zuni, e në bëjt gjithë me Durësi ka 2, po morën edhe ne do hymë, po ne me ekipin që kam unë vetëm, është së një vetëm për një tare ansore, së në muse. Ja varshme, me kje përbani? Kam me baletin, i skuadën time. Me fort, emocione? Ja, ne bëjmë ato jonë për momentin jam dobet. Ne bëjmë një shemisore shpesh me ato. Së besojt kemi ato, deri në Koç, do shkoj besoj me 3 sa. Sukcese, profesor. Faleminderit, sukcese dhe Shkodrës, Lazis.